Presidentin Jahjaga do ta mbash mend për? Mungesën e aferave korruptive dhe e të folmen e saj me defekte të mëdha. Për prezantim dinjitoz, brenda edhe jashtë vendit. Në këtë lavirint politik në Kosovë, ajo ka kontribu mjaft. Do ta mbaj mend vetëm se ka qenë si presidente femër, për ndryshe s'di që ka bo ndonjë vepër që muj me majtë mend. Mendoj që ka, ka bo veprime të mira, mendoj që ka mujtë shumë ma shumë. Kohën e fundit për aktivitetin e saj, sikur këto vjet e përparshme kishin me qenë si viti i fundit, kishte me qenë shumë ma mirë dhe për Kosovën, për gjithë. I ka dhonë faktikisht imazh të mirë Kosovës si femën, se te na ditë femnat që janë shumë të shtypuna. Kurgjo s'ka bo. A keni ti diçka që s'ka bo? S'ka bo kurgjo. Nuk ka mujt me dhonë kontribut se rreth veti i ka tonë të korruptum. Ajo nuk ka korruptue me asnjë aferë. Çka pritni prej presidentit të ri? Pret PDK-ja. Prej presidentit të ri do të presëm më shumë më shumë. Se nuk i presidenti i ri është një, një njeri i cili e këqyr veç drejtimin me, me shtu shtetin përpara. Prej presidentit të ri me kon burrë ai, që, që s'është, ai si si, s'e kish marrë këtë detyrë hiç, se, se atë ditë kur u zgjedh, ka qenë gjendje e jashtëzakonshme. Gjitha njeri këtu ka bo protesta, deputet janë ngreh zhag prej kuvendit, deputet kuvendit janë ngreh zhag për me arrit ai me mu bo kryetar. Atje na duhet me ardhë marre, mu ulë se këtu populli nuk e don. As prej tij nuk pres shumë, po s'paku gjendshmërinë e ka shumë ma të madhe. Për presidentin e ri, s'di mos vet për Kosovën, unë s'pres për veti kurgjo. Ajo person i cili i cili po që është i konsumum politikisht deri në pikën më të madhe, ajo një person i cili për ndërkombëtarët nuk është edhe aq i pranueshëm, pavarësisht se se shtiren gjithandej se se është politikani më i fuqishëm ose diçka tjetër. I ka kushtet pak më të mira se ajo, mundet nëse angazhohet për të mirë. Kurgjo, ajo që pres une nuk është prej presidentit as prej institucionit, ajo që ka pres une me ndodhë në Kosovë, është që ti, une, na, qytetarët me u çu prej gjumit, jo qeveria. Zoti Thaçi është një dhelpër i moçëm politik dhe ai sigurisht ka kapacitet politik. Ja ka nisë si fëmi, thuja, moshën e re, edhe i ka kalu të gjitha baticat e zbaticat, ai din mu majt.